Se pesë vllazën jena na. Jo, bë gjasht, a më thave dhe mu vllavi jo. Vllazën kallabllak. Lulia na ban rahat. Oj, oj, Lulie. Jena vllazër kallabllak. Menaxheri na ban rahat. Oj, oj, na ban rahat. Të dashur miq, jena këtu sot me një vend pak më ndryshe se herave tjera, po edhe me njerëz dhe musafirët e mi janë më ndryshe se zakonisht. Sepse uh, unë kur të them janë më ndryshe, uh, janë ndryshe sepse ka e rrotulloj kryet po më duket që po më duket si njëjtë. A pe shoh vetin pasqyre, a çka ka ndodh, la ilaha illallah mos më kanë bë sehire. Diçka ka ndodh, po kush janë këto, a ka njeri këto që si nje. E kush janë këto? Nes. Do t'i kollum viti late lomes, do t'i kollum viti late lomes. Po ja morri mo mat mire nones, po ja morri mo mat mire nones. Faleminderit. Oj ma të mire nana e konjae. O ma të mire nona e konjae. Na ja marrim për ma të mirin vllae. Na ja marrim për ma të mirin vllae. Por zotin, a po disha me kno? Shumë, shumë perfekt. Seriozisht, a po merrni edhe ju vllazën zio të bëna edhe unë kushtrim zio. I marr, Seriozisht. He, uh, une, uh, seriozisht, po ju tham, uh, kena prit më t'i koqet intervist me juve, se ju jo në Zvicër, jo në Gjermani, e jo në Ulqin, e jo kamës, shyqyr që ju zuna sot në Prishtinë. Faleminderit shumë Kushtrim, përshëndetje për ty dhe për gjithë fansat e tu dhe për emisionin tanë që e shiqojnë jashtëzakonisht të bukur, të mirë edhe tonë, t'i përshëndesim të gjithë, i dujnë na shumë. Selam ketve pit parit e të mramit. Sot dina te Biblioteka Kombëtare. Çka ju kujton Biblioteka Kombëtare? Pianisti pi këti, këti e tani kitë mere. Na i kujton fakultetin gjithë. Kështë kështë edhe ju me fakultet, a? Ah, pse a menu veç te a? Jo, ti nuk pas kujto veç qonë. Shumë mirë tha vllau, kemi qenë, unë e kum qenë këtu në fakultetin filozofik, bibliotekë kena ardhë, kena pos edhe menzën e studentave atje. Me një lugë, me një Kështu që e din ata të gjithë që kanë qenë së bashku, kolegët e mi në fakultet së bashku, i përshëndes të gjithë. Biblioteka na i kujton studimet vitet e arta në Kosovë. Edhe të fakultet, a? Oh! Po, seriozisht? Këtu bash në gjuhë dhe letërsi shqipe. Shik, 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 shik. Edhe kam mbaru, po, edhe medicinën këtu kem fillu, e kem startu. Po këtu e kem, kem mësu tërë ditën edhe jemi përgatit për provime për diploma. Bravo. Edhe unë kam qenë në fakultet, kur lexojsha bile shpesh e qetësojsha trunin. Kënaqësia ma e madhe me lexu. Këshyri, këshyri. E ti? A, mu më kujton ky fakultet. Ky fakultet më kujton historinë edhe shpjegimet e vllaznëve, se se kum Mos të fakultet, kjo bibliotekë. Për pak nuk u mujt me ardhë në fakultet, sepse ndryshonën gjanat e situatës në Kosovë, dhe më thonë nuk mujta me ardhë. A dhe ti vllaj këtem dhe je, a? Po si te? Seriozisht, se kisha besu, ha? E ki, se kjo, veç kjo ka dal me leshtëzi? Jo, s'ka pas kohë me bon shatirin për që ata, se tash e ban. Me zbardhu. E, seriozisht, unë ju ndjeki shumë, unë sidomos pak ma herët, kur pitëm kafe, unë e kam thonë, kam menu që kanga Ditlindja ka dalë në 2003-ën. 2003-ën, 2004. Unë nuk e kom ditë besom që ashtu e kom pas mendimin se unë më duket që sa jetoj që atë kangë e di. Po, është kangë e jonja edhe ka bo një bujtë madhe, e kanë pranuar jashtëzakonisht mirë. Çka pju bani kangëve që çdo projekt i juve po ban bum? Po për shembull, kangën kur ta bajsh mesazhin e jep teksti, Për çfarë arsye je tu këndu edhe e, kur të bëjsh prej shpirtit, nuk ka çare pa dalë mirë. E vërtet. Kjo është. Çka ju ban mu kanë qështu vllazni? E di sa unë s'kam vlla. E din krejt që e, jam kanë binak po s'jam, s'kam vlla ma. Uh, unë e vuj me pas kur ju shoh qështu vllazni sa mirë e di e keni një vllaznillëk që vërtet baxhanak nuk keni. Jo s'jem, jo s'jem baxhanak. Do me thonë që kjo s'këka, se thojnë baxhanak me pas, e ki vlla. Po se ki baxhanak, se ki vlla. Do me thonë, baxhanak si ki ti këtë? Je, si kam baxhanak, asnjë vllazni jem, mirë kaloj, E mirë shka është. hani vlla jo që jeni qështu? Na drejtën me thonën e për dukjen tonë e kujdeset furra ku ki atje të hongër bureka. Ha tre yje. Për dukjen tonë, për dukjen tonë. Je për dukjen të më u kujdes, mira dia lupqit pështëm me një përqera pa me lesh. E shka han ti? Senet përditshme, gjëra të zakonshme. O, ki me gjë, ki me gjë, gjëra të zakonshme. Gjitha menyjat, shka, shka. Ah, ki me meny, jo, valla, unë shka qëllë që aty frigorifer marrë. Qashtë. Edhe ti qashtu, a? Pa tjetër. A ki, ki, ki me meny, e jo shka hani? Unë ma shumë i preferoj tortën. Si të preje Ai, tortja se torte, po po, me drejtë sa para ki. E ti? Ushqime deti se sepse në deti ka gjithçka. Qyre. Jo valla, e në deti e vërtet ose edhe një shtikëll e, e lazimës i ka hup. Uh, seriozisht diçka shumë interesant po më vjen më kanë uh, krejt njëjtë. Uh, shkoni ndasma tash e mas të dashurit e mi, edhe unë pjesë e vëllezër Mziu ndasma. Kush doni më na thirr ndasëm Që menaxheri. paket. Unë Menaxheri. menaxheria, ë? Ushtrimi, menaxheri. ushtrimi vëllazër. Okej, juve ja vdhavit bakshishe. Ku shkoj se unë mu lajmëru te kushtrimi. E vërtet, uh, unë juve si jo thirre shkaj viq be. Mas mirë. I marr pes kukla, i i di njëjtë, tham, këtë s'folin. Kom të juve në YouTube i shëj, edhe tham këto vëllezër Mziu. He, a, tash e keni, e di që jeni shumë të lodhë, e di njani për juve ka termin, uh, njani për juve ka angazhim, tjetri për juve ka takim, tjetri për juve ka me shku te miqtë, tjetri, atni, po, po, çka ju ban uh, që ka shumë më kanë happy, jam të folë tash vërtet se të vetmit persona jeni të përfolt për ton e, karrierën muzikore për kitë njerëzit, krejt e, skenën muzikore, të vetmit ju jeni që jetoni bashk, kjo kënaqi është. bashk edhe ju shoh vëlla të fol njëri me tjetrin, a je Do me dhojnë thonën, na mu idhnu nuk idhnuhemi, po edhe vetë kongën e kemi e, editu, kongën tonë që të do mos s'ka jetë një mi vjetë, zemër mos rri vetë. Na jem së bashku. A po ma kënëri, sa ma rëkje pas të që të kongo, inshallah më rëzot kupin dushmanat, se pa tani hudër me sjell që shto mësyshit. Që të unë bëdhoj. A pe kënani? Dashnia bixhoz, her mirë, her nervoz, s'ka jetë një mi vjet, zemër mos rri vet. Dashnia bixhoz, her mirë, her nervoz, s'ka jetë një mi vjet, zemër mos rri vet. Kush rri vet, inshallah dik. Seriozisht, e, në përdarës më qështu e bani edhe atmosferën. Po, se e, do me thonën, kjo është tradit, është trashëgim, edhe është vullnet, edhe editim i dijes njeri që don kongën edhe dashninë e don për shpirtit. A i një edhe në herë. Mo idhnu si me idhnu kur, kem harmoni stene, po ndonjëherë Mo shty jemi shty. Po, Seriozisht? mo, e, ndonjë Cili jam më i nervoz? Ja, nerva nuk e mas një se muzika nuk të le më bo nerva. Ah. Vetëm je i lumtur edhe qesharak, edhe gjithmonë ki vullnet. S'ki, nervat nuk ekzistojnë kush e do kongën, edhe kush e do muzikën. Aty nervat bin poshtë. Thojnë, uh, vaj burrit të kanga. Jo, a kani a knoni? Ja, na knojmë. Seriozisht? Knojmë, po. Në për kanagjegje shkoni? Po, po, shkojna, shkojna, qysh jo. Po, s'ban këna gjegjen, synetia, A ju ka ndodhë najherë me shku më një darsëm, e m'ju dalë syneti? Ja, jemi konë të marrë veshur më herët, po, Po do edhe më thoni na thirr në darsëm, e jo me menu në darsëm, ose me shku para dite në darsëm, mas dite synetije, me thonë, ja urojna synetijen, ha, dhandri. Ka pas, ka pas dy darsma ku i kanë bo dhe e kanë martu çifti, po edhe të njëjtën kohë, të njëjtën darsëm, edhe ka pas darsmën e synetijes. Ah, ta zere kam po dhëndrin synet, hello, hello. Do me thonë, a ju ka ndodhë me dështu naj darsëm? Jo, me dështu jo. S'na ka ndodhë kurrë, se kemi shku me ku, e do me thonën... Me harru datën, do me thonë se harru, jo se ku me harru që dhe të vllazni. Jo, asnjëherë, çdo sen, çdo darsëm e shënojmë, kohën, datën, edhe shkojnë gjithmonë me ren. Sikur ditari i përditshëm që është për shembull. Sot kemi shku këtu, kqyrim tek këtu në filan restoranin, shkojna nesër tani. A veshin a për darsma njëjtë? Gjithmonë. A ka ndodhë najherë me naj darsëm me marrë dikush mu vesh me majcë t'pemtë e tjetri me majcë të bardhë. Dhe mi thonë, harrova kujtova që sot e kena me bardhë. Që... Jo, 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 s'ka ndodhën. Jo, jem të kujdesshëm shumë veshje. Seriozisht? Po, po, po. Si... U, ti je ai djali me kapoça. Ky m'ka bo që ashtu më ka qitë, unë s'kam dasht me dalë, po ky m'ka zonë atje. Je, zona. Unë gëzoni, e hatri ti s'po ta qare pa dalë, se unë pak ta s'kisha dalë. E, seriozisht, për i men vlla jeni shumë interesant. Pasha Zotin, jam tu folë shumë seriozisht. Kur në jetë s'më ka ndodhë, me pas qështu intervistë me juve, me, me mysafirë dhe mu kanë që ka shumë happy. Begatshme. Po, jo, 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 ma të begatshme, ma veç. Po, edhe ti je i veçantë. Jo, ma i veçantë, ma veç në ta bët, po më shdri. Ja, unë s'pa tham ashtu, unë pa tham, je i veçantë. Jo, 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 ma i veçantë, ma s'ki ku më më qu. Në mënyrën pozitive. Jo, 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 e vërtet. Pozitive, siç na tha gjuhtari. O, gjuhe, që, kur na të gjuhtari, gjuhtar, sa shkronja të bukura të ëmbla dhe të shijshme janë në alfabetin gjuhë shqipe dyshe? Unë, unë deshta me thonë se me aftësinë tane, dhe me mendje presien e ke pru vetveten me bo i veçantë prej këtyre tjerëve. Ah, që shumë Edhe respekt, respekt për ty, për atë arsye, veç aftësia jote të ka pru në këtë Ja, pikë ku je sot. E, o njerëz, këllet kallën dëshmat. E, sa shkronja dyshe janë alfabetin e gjuhës shqipe të ëmbël dhe të bukur dhe të shijshëm? Po mund se dush mi bashku ti. Edhe, edhe dyshe s'mujnë mi banë. Ja, ja, Se ja. është një shkronjë. Ja, ja, një shkronjë, ama dyshe janë. Është F-ja, R-ja, G-ja. Mirë. Thëja, Po? sa shkronjë janë thëja? A, një shkronjë, po dyshe. Është e civilizumi. Është, është një shkronjë, Janë burrë grue. A, mo një shkronjë. A, a e ke po ku thirrin darsëm Elmedini me Hanëm Shahin. Një burrë grue. Rëja janë dy kushëri. E vërtet. Rëja. E dy gjëja shka janë. Rahimi dhe Ramuni. E, e gjëja, Xhemilja dhe Xhaviti. E këjo Krelona. është vetë. Ja Krelona mi gjese, e haj kallabaliki. Ju ini marakli në ushqim, që kom dolë të vë punat e ushqimit. Valla, kur të më mi po. Seriozisht. A shkojnë hojna? Pa herët unë e lypa menyn, e lypa menyn mu fladit, e kem tha, edhe tha se hajna ma vën. He, a përdorni rrjete sociale? Sa jeni aktiv në rrjete sociale? Pitepja, nisi, tërë të këtë tjerë. Se gjithë, se gjithë. Kush e ka passwordin e Instagramit? Jo, e kem të gjithë së bashku një Instagram, një TikTok, një Facebook, një Messenger, një Në pes telefona qelta? krejt. Do me thonë, ti shkru në E pse s'ma Instagram, ktheni mu kur mesazhin në TikTok? Ja, Rina, Rina të thonë, hajt se ja kthen ky, hajt se aj. Kështu që metesh pa mesazh, E na vjen keq. vërtet? shumë e vërtetë. Vallaj po. Një e kina. Jo, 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 për që e keni një haj, haj, se lëm. Re, rean e gjypës ke e dyta. He, a, a po na knoni edhe një kangë? A peta? E, jo, jo, po të kënojna po ta kallmi. E kallëm njëherë me fitilat llamës tash kangë tjetër. Po, mor, po, kena me knu. Hajde, cilën? Na, na për me knu jemi orë Jo, normal. Hajde, a pja nismi? Jena vllazën kallabllak. Hajde. Jena vllazën Kallabllak, jena vllazën kallabllak. Lulia na ban rahat. Hoj, hoj, kushtrim. Jo, moj, jena vllazën kallabllak, jena vllazën kallabllak, intervistën e kallim flak, oj, oj, e kallim flak, jena motra 78, Jena vllazën 78. Lulia na ban hizmet. E pse pas ka me knaq? Që ashtu më re? Jo. Kallabllak. Sa anëtar të familjes jeni gjithsej? Urna? Sa anëtar të familjes jeni gjithsej? Se kemi numra mo. E, jena, jena, Mo pa jena, numra jemi. jena shumë, shumë jena. Seriozisht sa anëtar të familjes jeni komplet? Po, A i keni një najherë? e, mi numru si kena numru, mirë, po po dalin afër 100-ve. Veç pa vlazni lakja? Ja, ja, komplet. Jo, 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 jo. familjen ziu. Jo, që, a, ka plan familjen, jo, jo, veç vlazni laki. Pini nane, pini babe. Sa? 78. Më këta të më babu dalë dhe mu. Ka 4, ka 5 që ka thënë ai. E jo, nimroj, nimroj, ka 3, ka 3, a? Numrojmë. Po jena boll, 40 anëtarë jena. O, Allah, sa shëret. A mledhi krejt vllaznia. A ja kanë lakmi mi qasia kur të vinte jo, Po, mledhi. po shumë, shumë e vërtet është edhe jem, do me thonë, të bashkum gjithmonë, çdo natë kur na e kena pushim, edhe qatë natë jem së bashku. Sa mirë. A, e, po du më pyet diçka. Uh, unë e kom pa një intervist juven, uh, të një X medium, X televizion, uh, kur kanë ardhur dhe ju kanë vizitu juve bashkë me nanën. A e keni nanën gjallë hala? Jo, nënë nuk e kena, mo nuk është. Ajo ka një intervista uh, që unë e kam kajt, po ta tham shumë seriozisht, unë e kam kajt kur ju kom pa aq uh, të respektueshëm ndaj një nane. Edhe kam thonë, na për mediume tjera kam thonë, uh, njerëzit do të më kanë shembull si vëllazërimziu me respektu prindin. Aja ka qenë shumë e vërtet, nuk e kena bo veç për skena dhe për televizione, për Jo, e kurgjo. di se e kom pyetun Do e me kam thonë- vetë edhe njerëzit e rrethit Po, juve. do me thonë ka qenë mirë, po se kem edhe nanën edhe babën se kena mo në jetë. Ë, kërkoj falje që e pyeta që thy, ama Ja, vërtet që o është kanë o normale. kanë intervista jeme që mu o jeni kanë shembull për për prind tjerë, për fëmijët e tjerë. Kjo se sot- proces natyror që nuk nolet për askën, edhe na kështu shka jem tash mas 100 vjetës jena mo, asnjë. Jo, jo, në 120 vëlla. Pa do me vazhdu. Që ke? Tu kom tha ke unë është 100, prek vëlla, i një mirë. Ë, Çka? Ky pja ban sikur një, një plake aty erdhën një dy djem të ri. A, a, keni, a ki cigare o, o migja? Do hani dëm të seriozisht. Po, jo, po, po, po ja lypi, a kini cigare, a ja qiti, tha, o, faleminderit, tha, miq, tha, inshallah, jeton 100 vjet. Miqës, tha, mi hongër 4 vjet, tha, 104 i kam. Unë ai s'pas ka ditë se i kisha dhënë plus edhe 100. 100 plus 100 gratis. Pa thash dhe proces natyror, cilën natyra krijon, Allahu e krijon. Po na edhe s'kena sa me vdekur, se na këshirin jas në YouTube. A YouTube jas dhe? Vepra jeton gjithmonë E shumë. vërtet. Shumë drejt e thoj. E kështu që, o, që kjo intervist, 900.000 vjet kam e shku, e kjo njerëz kanë me na këshyr, kanë më kërë, kanë me thonë, kush ishin kanë që atë? Kushtrimi do me vazhdu 120 Jo, kërë. jo, jo, strik, vëlla, më më thonë 103, 115, në qoftë jes. Jo, je normal, po mi hakshe, 5. A e lonë për 118. Jo, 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 se 118 kam e thy kamën, edhe qarë kam e ne qashtë kencë. Një dy vjet. Edhe nuk pas e bep që e kam 120 shkaj. Inshallah 130 i ban. Oh, 130, jo, mos mi shtë. Ah, kush ja bën këngët? Kongët kena bashkëpunu me të gjithë kompozitorë, tekstshkruesit, n'anën bon shqiptarisë kemi bashkëpunu, ta edhe na kemi bo. Raport juve me këngëtarë tjerë? Shumë mirë, me të gjithë kalojmë mirë, na nuk kem xhelozi te kërkush. Po, nuk kem konkurrencë te kërkush. As ata s'kanë konkurrencë te na. Arsyeja që 5 vëllezën edhe Five Brother Jackson, Anglishtën s'e kuptoj, po Ajo- vllazni i bje, po. A i bje vllazni, po, Që mos ta kuptoj. kalojmë shumë mirë. Shumë sinqerisht, s'na pengon kërkun, kemi pas bashkëpunime, do të kemi me çdo kanë, kush ka dëshirë, është i mirë se ardhur te vëllezërit Mziu, Me guxu, mirë po, ja po, shiqo, ka- Persona. krejt në rregull, e, sukur livadhi me lule, cilën të marrsh, e ka ngjyrën e ndryshme, po është livadh me lule. E, Livad, livad, po lëpa halimit hi, ha. Po, është, është e vërtetë. Edhe kështu që, kështu që do me thonën, shumë sinqerisht, ata na ndëgjojnë, Po. edhe din që na, na pi shpirtit, krejt i respektojmë, krejt i kem koleg, edhe krejt janë ylla. Këshyre sa i meqëm. Cili është një këngëtar të cilë s'kishi bo kur bashkëpunim? Mos ja ban me sy, keni kani. Me cilin këngëtar s'kishi bo kur bashkëpunim? Ti po të ves. Ku po mendon? Me Halimi. Me Kshi, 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 babën e Lindës, a? Kshi Linda Halimi, a Linda Halimi, da? Po, po, se baba i saj s'knan. Po ja kënën, që ja Linda kënën këtë familjarisht kënojnë. Apo. Bile nona dhe piroket e ngjeras. Pyete, pyete se pak edhe humor në kuptimin pozitiv, pyete, lirë çka. Ja, ja, ja. Me cilin këngëtar s'kishi bo kur bashkëpunim? Ja, s'ka, s'ka në janë që shumë bo. Me cilin këngëtare ti s'kishe bo kur bashkëpunim? Ti më kamera. Me gjitha kishmi bo bashkëpunime. Po. E me cilin burr s'kishi bo këngëtar mashkull bashkëpunim kur? Për shka kolegi kemi edhe kolegët gjithë. Jo, kolege pak ma amël të thu. Dëgjo kushtrim, kush, dëgjo. Nuk ka problemi, për shembull, në intervistë me fol, E vërtet. që mi u maru qefin tjerëve, ose me thonë tash të ndëgjojnë publika, dhe ndëgjojnë publik, hajde pja bojna rrafshna, jo bojna me krejt, jo bojna ashtu. Shumë sinqerisht, nuk kem problem me kërkan se beso, veç me dikan, të kishëm pos, kisha thonë ju me kushtrimin zbaj. Jo që nuk këndon mirë se diçka, po Jo, s'm pëlqen. s'kënoj, e vërtet që Mirë po, s'kënoj. të gjithë, të gjithë për shembull, unë e thash edhe më herët, të gjithë janë ylla, janë këngëtarë të mirë në rregull, secili ka e, e, foncat e vet, dirigjimin e vet. E kur kem deri tek këngëtarët edhe de të këto, unë e di që jeni shumë real edhe kallzoni drejtën, po po, a keni ndaj projekt që e keni gati në prag, veç me ka përcye me dalë? Po e thash unë edhe më herët. E në qëto 3, 2, 3 ditë e fundit, se Po, që i keni kena ato punë të projekte, palume. do më thonë janë palume dhe janë përfundume dhe Kur janë del kënga e re, shumë mirë. kësa është e fundit? Po tash drejtë me thonë se edhe na kem këtu një menaxher për shembull. Kush është menaxheri juve? Zakonisht në sretin e kem Cetin. Në i stret, cili- kur del kënga e re? Konga edhe 3 ditë. Edhe 3 Edhe ditë. tri ditë. Për hajr jo koft. Haj, Jo pash, del kënga. falem. Qysh të të llohet kënga edhe 3 ditë? Falma ti moj zemrën. Falma ti moj zemrën ka. Hm, ti pe dhe ma mirë. Po, të falma ti moj zemrën. Vetë ke kënu me zemër. Shpirt ose të kam temen. Ah, ku, ku që më shituve, jo, i vetë është mas në pas më shumë. Konga e ka videoklipin? Po, uh, E jaman. Hejaman, konga. E që ke edhe 3 ditë që del? Jo, kjo, Falma ti moj zemrën. Falma ti moj zemër, Po. a është e përmune me videoklip? Po, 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 po është, është tu punu ende. Unë përfundim. Ku u bë videoklipi? E, Unë Videoklipi kongës që ka me dalë edhe 3 ditë. video klipi. Shumë Okej. vjeç, shumë vjeç. Video që është tash? Video është klipi. O, asi klipa të matorit. Videoklipi, që është e thanë vëllezërit, del edhe 3 ditë. Kongën, tekstin, muzikën e ka bo Dito, e, videoklipin e ka bon Adriatiki. Adriatiki nga Ferizaj, me gjithë ekipin e tina. Këshyri, këshyri. Po. Edhe E na që tashti kena mu çu n'kam, edhe keni mu ma knu kangën që unë jam tu pëlqy jo veç unë, Po. po jam tu pëlqy një numër i madh i njerëzve, i fansave t'juve, edhe të fansave të kejtve, bile një grue më tha një ditë tha, si këm pas desh që të vllazit mëzio, veç me qëtë kangën he aman, tha më kanë hi në zemër. Jo, na dim këto shumë mirë që kongët e tu na i dojnë krejt. Jo, po qajo gruja tha si kom pas desh. A më nështë e ka unë vllazit mëzio. Ajo s'tha për kangë, për vllazit mëzio. A, për vllazit mëzio. E di pse tha pi du që tha se në qëtë videoklip tha janë duk shumë të mirë. Jo, të mirë jemi do, së ku që tash? Kush e ka, kush e ka bo videoklipin e qësaj kangës Hey Aman? E thash, Adriatiku. Adriatiku, e a, ose u kujtova qësaj kangë që ka me dalë edhe 3 ditë. Edhe asaj e ka bo. Adriatiku e peta, e Adriatik për punën që e pas ke me pes vllazni. Ha, Adriatiku po thot dul kanga. O, dal ja, Adriatik, cilja, cilja Adriatikut, ë, ë, Adriatik në emisionin a dul kanga. Përshëndetje. Je mirë, faleminderit. Jena në emision. Jena në emision drejt për drejt, tash dul kanga. Në emision që të drejt për drejt. Qyre kështu kështu, i dol, i dol videoklipi Adriatiku, po thot, sa e përpunova. A mi pëlqen, po thot, Adriatik veç puno që ashtu, që aty heke që atë pjesë, shte një tjetër shumë mirë. Po. E, a, tash, Okej, në rregull jem, u kry. Qyre pa shka i tha. Faleminderit. Hajde kalo mirë. Jo, unë s'mirna me llafe, ama i kamarak, di Ka qysh. përshëndet shumë, tha përshëndet e kushtrimi. Shke Adriatiku, a? Adriatiku. Selam! Tash është mirë me nerve, kur bisedon dikur në telefon me pyet kush ke dhe shka tha. Vetëm jo shka. Që ato e pritën për te, shka tha, qysh tha, Qysh po tha, pse pas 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 të bash që u vanove pak. E po marrë ke marrë me kjerë, edhe më të vetë bash me një herë. Son si kamarak, llafët ama kamarak me ditë, Po, dhe, krejt çka folët. Do të me kon transparent. E vërtet, a i keni marak ju llafet? E, m- me bojt ju, po na i folëm edhe i lëmë që aty. Mi një Jo, se mu vinë vetë. Unë e lo veshin që aty, këtë llafet shkojnë vetë hinta. Sigurisht. me trotinet. A që me trotinet, e u këshe me bicikëll. A i keni pes trotineta? E, unë s'mirë në fort me ta, ta tham Jo, të të drejtë. 22 gra. Kem trotineta, po. Seriozisht, bicikëll. Shka të kujton ti trotineti? Kur ju Kur mër- urzu vllavi vogël. Ja, ku jam rrëzu vetë në Po hunën vllavi buzë. vogël de. Ka të rëzu. Po vllavi vogël de, kjo vllavi vogël. Ku pe di unë që urzu? E shka ju kujton juve bicikla, kur urzu vllavi tret. Ja, bicikletat, bicikletat Po bicikla çashto, bicikla, janë të mira, janë të mira bicikletat për sport edhe Edhe ato në Zvicër e ka E di, e di që ka thy dorën edhe kur ka thonë shka kik, s'ka guxu me kazu që orzu me bicikëll. Që që kë? Ha, Me të vërtet jam rëzu. e vërtet. Po e dhe më di. kur s'kum guxoft me me marr bicikletë. A po bindesh që llafet të më vinë vetë? Po, po, po. Pa trotinet. A që më në kam e ta knojna kangën he aman. E ju të dashurit e me, hajde për ta kallë me që në maj të, kësi motrat Mustafa. E, seri, a ju ka ronë najherë me shku me naj e, intervist bashkë me motrat Mustafa? Tërvisht ju, ndarës ma Jo se po. s'ju ka zanë, e vërtet. He, a pe knoni ju vetë? A unë e po ipi për mas juve knina bashkë. Hajde s'kem. Njere. Unë e po dal banal, po jo. He jaman, Oj zemër mos e ngo dynjan, he jaman, o shpirt mos tani qa than. he jaman, oj zemër, rri veç me mu, larg prej keqes rri, vazhdoj me të du. E di çka më ka pëlqy që kjo këngë? Pse më ka pëlqy? Po, Fjalt, mesazhe, mos i ngë çka thanë. Unë jam kanë njeri ma i gjykum i kitë media të Kosovës. Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit Zi. mos e ngo Tash- dynjan. Mos e ngë dynjan, po, po tash mu ka kthy qajo që ato njerëz që më kanë paragjykue, më kanë ofendue, më kanë bullizu, janë kthy, më më thanë, oh, s'më po kceva ta. Edhe njerë. Edhe, He jaman, o kushtrim mos e ngë dynjon. oh! Hej, ja man, mos i ngo shka thanë. Bravo, që kjo, përse, Seriozisht, mesazh e keni bo vetë. Po, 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 po. Çdo mesazh, çdo këngë e juve e ka një mesazh. Po, dhe vetë fjolla po tregon. Larg, prej të keqes rri, vazhdoj prapë të du. Edhe se irtorët le të kallën, se s'kan shka bravo. A ju ka ndodhë njëherë me marrë hodër, me veti, pimsysh. Me morë jo, në sallata i përdorëm gjitha. A, për që ata se zonë se hiret juve. A e knojnë edhe njëherë dhe shumë bredu që të kangë? Nga shka pju tham njerëz, të dashurit e mi. Në YouTube e keni qëtë kangë, edhe ju që se ngëni, ju shërdhëfshin vesht. Do ta këndojmë edhe kemi edhe një vulë tonë na. E di. Se pesë vllazën jena na. Jo, bë gjasht, a më thave dhe mu vllavi jo. Do të me ndru vulën. Pes djem në i konona, mus të qoka kallushona, pes nuse me një ven, o dera nuk po i zen. Pes djem në i konona, mus të qoka kallushona, pes nuse me një ven, o dera nuk po i zen. E kishin pas vetë një vjerë, a e keshti nusën në magje. Kjo thot vallahi kjo qytetare kjo vjera. Thot vallahi unë e keshte shti, po a magjia vogël e nuk peze. e ju e keni pas fjalën për derë me hi ketë nuset për një herë apo qysh? E të shnush e nort mira. E pes djem kalloshana mos të qoka kalloshana. E pse ju kujtlat mos të qet? Që, që. A, ja keni dhënë leshin atij. Po, do me thonë, kjo është kuptimi i mesazhit është se e, burrëria edhe mirëkuptimi, pes djem i konona, do me thonë, tamam kështu, modest, njerëz. Hala, kërkush nuk e din deri sot, a, a keni kallxu dikon, a jo, nuk e di. Qysh i pat emrat bre? Po, vllazët mëziu është mas mirë, janë në Emrat, rregull. emrat, kështu emrat, a ja dallafshit njëri tjetrit. Po, Izo, Odi, Ceti, Ibo, Beka. Kimi. Po, Çfarë as po ta di ka emrin vllavi. Ma di ka emrin vllavi. E, po ne, se ky ka, se ndryshon. Kjo jo, kjo e ndryshon. Edhe numrat e telefonit i ndryshon E shpesh. vërtet, o, ke ka ndryshu mjekrën e s'e ndryshon. Ti ajde po që ka bë leshin e zi, ai më kanë e kish bë edhe ky leshin e bardh. E, Kimo. Po. E di pse? Se kime të zeza. e, e ju të dashit e me, rrini me neve se pasha zotin edhe 15.000 orë emision me pas, na që to e këshmi kallë. A e këshmi kallë. Po. Çfarë mesazhi, çfarë mesazhi ju kishte dhënë e, njerëzve në fund? Për fund, i përshëndesim të gjithë shqiptarët kudo që janë në bord, rruzullin toksor, po i përshëndesim edhe gjithë diasporën që kanë ardhur me na vizat, vizitu. Edhe na kanë vizatu, po. Edhe i urojmë pushime të mira të këndshme në Kosovën tonë të dashur. A mirë është ti me vizati. Ka dalë se ka bën çdo kush. Ore, se përzu. Ka herë çdo kush ka bën në kush të E vërtet. Çfarë mesazhi kishte dhënë? Përshëndetje për adhurues, dëgjues edhe shiques e programit tanë, Tjuvit, faleminderit. Po, faleminderit. Gjithë fansat e tonë, diasporën, kudo që janë, çdo pëllom tokë shqiptarët i dojna shumë edhe do t'i arkëtojna nga zemra me shpirt i dojna të gjithë. Oj, ti sa mirë këta po folin. Që unë e pja dhon kushtrimit, fol për mu. Fol diçka për mu? Se jam. Bravo! Ju përshëndesim gjithëve, përcjellni kushtrimin çdo herë është më i miri. Jo, vëllai, po përcjellani vëllai se këtu ta piqen. Jo, fansat e tina, kudo që janë i përshëndesim, më i miri kushtrimi. Kush i të se më ka djeg dilli. Gjithashtu i përshëndesim gjithë përcjellni kushtrimin menaxherin ton të ri. Bravo! Jena motra kallabllak. Jo bëj. Jena vllazër kallabllak. Lulia na ban rahat. Oj oj Lulie. Jena vllazër kallabllak. Menaxheri na ban rahat, oj, oj, na ban rahat, çdo darsëm e kallim flak, oj, oj. Ndryshe, kush nuk mund me na gjetë rasti që i për, na lypni te Kushtrimi na gjoni. Unë i kam këtë numra dhe shtypni vëlla jav dho numrin tem. Son bashkë me neve. Normal, edhe unë vëllazit Mëziu pi sotit rrjetet sociale, Kushtrim Mëziu, ja po Kushtrim pikë Mëziu Hasani. Rrini me neve jav ha zemrën kudo që jeni. Faleminderit që ishi pjesë e jona.